janë dhe 60.000 që kanë mbetur, vazhdojnë, janë ato që kanë dhe vështirësi të natyrës ligjore, ndërkohë që janë bërë 270.000 legalizime, mbi qerek milioni, dhe një çdo me thënë ku i bërë, ja pra i bërë, si që i premtuam i bëm, dhe po i bëjmë dhe duhet ta përmbyllim këtë proces brenda mandatit 4, sepse janë numra shumë të mëdhenj dhe nuk bëhen si komentet këtu që bën një koment edhe kthehesh nga ana tjetër dhe ja fut gjumit. Rame, duhet rrugë, jo pasaport, nuk kemi shtëpiat në Bruxelles, por i kemi në katunat e Librazhit o Rame. Tani, që të shpjegoj edhe një herë tjetër, e para rrugët që kemi bërë edhe në zonën e Librazhit janë shumë. Pa tjetër që ka ende rrugë për të bërë, nuk diskutohet kjo. Por që të bëjmë më shumë rrugë, na duhet ajo pasaporta. Që ta dish ti, pse si lidhen të rria pasaporta në rrugët. Ajo pasaporta buron nga të qeniet antarë të Bashkimit Evropian. Në momentin që ne bëjmë antarë të Bashkimit Evropian, marrim një buxhet ekstra. Pra, nëse deri më sot në gjithë këto vite, ne nga Bashkimi Evropian kemi marrë rreth 1 miliard e ca, 90% kredi, 10% grant. Në momentin që bëjmë një antar, ne marrim 1 miliard e ca në vit, 90% grant, 10% kredi. Kupton tani se çfarë po flas? A e kupton se po të them mos u merr me orame, se atë me atë merr Luli, është copyrighti i Lulit, mos i merr edhe atë copyright që ka. Se atë ka, la i thaj Rame, nuk ka gjë tjetër Luli shkret. Tani lëre Luli, fokusohu këtu, mos u merr fare të pëlqen, s'të pëlqen Rama, të pëlqen, s'pëlqen PS-ja. Rama dhe PS-ja janë sot në kohën e dur, në vendin e dur që të hapin rrugën ty dhe të gjithë shqiptarëve duke të dhënë pasaportën në dorë dhe t'i japin Shqipërisë një buxhet ekstra duke e futur në Bashkimin Evropian. A kuptove? Fokusohu këtu që po të them. Këtu fokusohu, ke kohë të merresh me Ramën e me PS-n. Sa të dush, po fokusohu këtu një herë. Është patriotike kjo që po të them. Duhet ta shohim njëri tjetrin në sy si shqiptar. Jo të rrim t'i gjejmë qimen në syri tjetrit dhe mos shohim traun në syrin ton, kur thotë ajo shprehje. Po duhet ta shohim njëri tjetrin në sy si shqiptar. Edhe duhet kuptojmë që si shqiptar duhet lidhemi bashkë të gjithë dhe të fusim Shqipërinë në Bashkimin Evropian, duke filluar që nga domosdoshmëria për sigurinë. Sot popujt e Bashkimit Evropian e mbështesin më shumë se asnjë tjetër Bashkimin Evropian, për cilin hitnin vicla deri ca kohë më parë, sepse kuptojnë që është perimetër sigurie. Siguri në kuptimin e drejt për drejt fjalës. Pastaj për barazim para ligjit dhe pastaj për mirëqenien, për rritjen e mirëqenies. BE-ja është bekim për vende si Yni, që në momentin që hynë janë vende përfitus quhen, përfitus, kontribusit janë të mëdhenj, si një familje, të vegjëlit janë përfitusit në BE. Dhe 1 miliard e kusur euro çdo vit janë shumë për ne. Dhe duhet i marrim një orë më parë, kuptove? Kuptove apo s'kuptove? Kuptove pra, kuptove. Zoti kryeminist, rroga minimale duhet ishte 600 në fund të këtij mandati. Nuk e kemi thënë kur këtë premtimin pa mbajtur. Se kemi thënë kur këtë që rroga minimale duhet 600 në fund të këtij mandati. Rroga minimale nuk vendoset kështu se kështu do. Asnjë rrogë, asnjë pension nuk vendoset se duam ne. Po vendoset bazuar tek llogaritë, sepse nuk është diçka që jep sot dhe heq nesër. Po edhe një herë duhet ta japësh gjithmonë dhe duhet bësh projekcion të qartë që do t'i kesh ato para gjithmonë. Paga minimale në qershor do të vendoset që të bëhet 500 euro dhe do të hyjë në fuqinë 1 janarin e vitit tjetër. Sepse paga minimale nuk është kaq e thjeshtë sa duket, sepse do t'ja imponosh kompanive. Kompanit kanë
mundësitë ose pamundësitë e tyre. Dhe nga ana tjetër, paga minimale ndikon në fuqinë konkurruese të vendit, e të tjera. Kështu që nuk është kaq e thjeshtë. Imponohet ti thuaj kaq, po nuk e bëjnë dot pastaj. Si bëhet? Po sa kapituj ka mbyllur Serbia, po marrëzi, vetëm kapitulli i reformës në drejtësi nuk kalon dot ti. Muhabet kot Kendian Rapushi. Qa muhabetesh janë këto? E diti që ka ndryshuar metodologjia i dashur. A di këtë? E para, e dyta punës, a i digjon mirë dakord, mos më beso mua. A i digjon ti çfarë thon përfaqësuesit më të lartë të BE-s? Dëgjove çfarë tha komisionera për zgjerimin, duam Shqipërinë në BE brenda 2030-s dhe duam negociatat deri në 2027 në çajin këto muhabete. Po sa kapitull ka mbyllur, po sa kohë kanë ata? Dhe po të them që nuk ka lidhje kjo, është muhabet pa lidhje kur i thon fjalës. Sepse këtu janë përputhur dëshirat, janë përputhur qëllimet, janë përputhur yjet e fatit. Për herë të parë, qysh nga 90-ta. Ata jo vetëm thonë ju duam në BE, po thonë ju duam tani në BE. A kuptove? Kështu që duhet fokusohemi këtu. Dakord? Këre sa kapitull ka mbyllur Serbia e Malizi, se këto si janë muhabete kafenesh. Malizi ka filluar përpara se sa ne të vinim qeveri negociatë. Ne kemi filluar vjet. Dhe sot jemi 2 vendet pararoj, front runners që i quhen Bashkimi Evropian, për të hyrë në BE. A kuptove? Çfarë muhabetesh janë këto? Sigur flasim për Zoti Kryeministra ka korrupsion në Shqipëri. Dhe çfarë do bëni? Siç e shihni, korrupsioni në Shqipëri po luftohet më shumë se ç'është luftuar kurrë ndonjëherë tjetër. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë po ndodh që njerëz të lidhur me pushtetin politik thirren nga prokuror dhe gjykatës të pavarur nga pushteti politik për herë të parë. Dhe kush thotë që kjo nuk ka lidhje me mua dhe Partinë Socialiste, nuk thotë vërtetën. Jemi pikërisht unë dhe Partia Socialiste që e kemi sjell këtë risi historike në jetën shqiptare. Që nga 1912, kur është ngritur flamuri i pavarësisë dhe kur është krijuar qeveria e parë dhe deri para pak vitesh, në Shqipëri kur një person i lidhur me pushtetin politik nuk është hetuar dhe gjykuar nga një drejtësi e pavarur. Kur janë pushkatuar, po, ministra, edhe janë varur militar, po me urdhër nga kjo zyrë. Këtu në këtë zyrë gjendej shpata. Shpata që duhet rri gjithmonë në dorën e zonjës drejtësisë. E kishte pushteti politik. Ne e dorëzuam shpatën.